E luta o kon i mirë luta. Po i mirë o kon. Ma i mirë se ky 500 herë. Ah. Okej. Jo se që të amanete. Faleminderit. Dhezet tash motorin, që dhezet kjo? Ja, nuk dhezet motori, me kom. Dola me fol me kitë shokin. Aha, okej. Që se jam të shku të kryetari komunës. Aha. A ki në farë përësie me vetën atë gëzumin aty? Ja, las. A i knasi me to? Ty vesh, për vetit, s'jam as anej as knej. Po a ka bo naj sen ky gëzumi këtë? Valla, unë për vete jam në Gjermani, nuk e di çka punohet këtu, çka s'punohet. E do të thonë, s'ka ke me realitetin këtë hesë. Valla, jo. Pa dhe, pa, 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 pas ke mush kep. A, për dimën. Bicu atje, a? Jo, më këto, që 13 vjet jam penzi. A do më thonë, se, a, e, atje këtë? Ja, këtu edhe atje, që më tërheket. A mi marrë kep me vetën në Gjermani, a, ma lira? Për atje, ka sa duhet edhe ma lirë se këto. Po pas ke mush thesën, a pas? A, dimni gatash. Po, thonë, kjo është shumë i knas me kryetorin, kjo s'përzi e sen, o orë këtu mi ble kep, po s'po kallzën, se këtu i ka ma lira, përshe? Më të pa Kosovë, mos na lo zoti. E, çka ti bësh? Ta shkojna dikun tjetër tash. Po, valla ball, jena, me qëto po, me Albanizenin. Po. Po, shumë jena A me. kina i përësi, ose unë edhe pak ko me shku të, a kina i përësi që do mi asu atina këse na manet. Amanet i kisha thonë, veç në të vazhdoj që shtë në të punon, Kina i super. pashtese, a? Ja, shtë s'kena se bolli zoti, ja. Po të na, Kosovë njërit zotin nuk e vlerësojnë.